kemi, unë jam Adelina Onuzi dhe bashkë do zbulojmë disa nga sekretet për filmat dhe personazhet që me siguri njihni. Hi, hello, do you remember me? You see a guy like me. Julia Roberts është padyshim një nga emrat më të njohur të kinematografisë dhe një prej roleve më identifikuese së saj është ai Vivien në Perfume. Në fakt Julia nuk ishte opsioni i parë për këtë rol pasi u ofrua dhe aktorëve të tjerë të listës së saj. Një prej tyre ishte Molly Ringwald. Ajo refuzoi këtë rol sepse nuk donte të luante rolin e punonjësës së seksit. Pas suksesit të jashtëzakonshëm të Perfume, ajo u shpresisht e penduar për këtë vendim. Dhe siç thot Vivien, big mistake. Big huge. Kjo histori me siguri është parë nga gjithë secili prej jush. Dhe nëse s'e keni parë ende, ju bëjmë dije që jeni në platformën Tibo. Është filmi i parë i animuar në historinë e çmimeve Oscar që është nominuar për skenarin më të mirë. It's too fast. How could you even tell what's on? Joker është padyshim një nga personazhet që kemi dashur më shumë, por në të njëjtën kohë na ka friksuar më shumë. Edhe ajo që dua t'ju them lidhet pikërisht me këtë. Tek Dark Knight, në momentin që Joker futet në skenë, Michael Sheen supozohet të kishte një tekst, por gjeni çfarë? Nga frika, ai harroi tekstin. Good evening, ladies and gentlemen. We are tonight's entertainment. Ju falenderoj shumë që na ndoqët, ju ftojmë të bëni miq tanë edhe në rrjetet tona sociale, Instagram, Facebook, TikTok dhe YouTube. Bashkë do shihemi njerëz tjetër. Mirupafshim. Yeah.